pse do t'i shërbej Ramës një show i tillë i padrejt në rast se nuk do të kishte përfitim frikën dhe friksimin e opozitës? E ka arritur këtë? Grita, më falë zonjë, përdorimi akte të tilla kanë, si që thatë vetë, një uri psikologe, kanë vetëm i qëllim friken, friksimin, mbjellën e saj. Po, në rast se do ishte një opcion. Por, opcioni kryesor dhe hakmarja e dyta, hakmarja primitive i një njeriu që në projnë e ti psikik, grumullon të gjithë keqësi njërzore. Po, por në pushtet, kjo është e njohur, në çdo diktaturë, frika është armë kryesore e narkodiktatorve, edhe diktatorve. Kështu që, a ka trem njërës? Po, sigurisht ka trem, nuk mund të thëtë që s'ka trem. Por, detyra e opozitës është të vrasë friken, të zgjojë luanin në zemat e shqiptarve. Sigurisht ka trem. Sigurisht që njërësit kur shofin, një ish president, një ish kryeministër, një ish kryetar parlamentit të zvarritet, si person në nëhetim pa asnjë akuz. Kjo është e vërtet. Nuk ndodhte kur në diktaturë një gjë e tillë. Ja, nuk ndodhte. Berti? Doktor? Ja pra, Lorencit i duket se nuk është diktaturë kjo. Doktor, pyetja ime është përvarësisht realitetit që ju përshkruani, thash në prill ose në maj do ketë dëshkojnë... E përshkruaj unë apo është? E përshkruani ju, për shumë për atyve që thoni ju, ekzistojnë, por shumë të tjera jo, si pas meje, me gjithë se më pyete. Qira, më thuj një më thuj, qira nuk e shkyte, nuk ka diktaturë të mbështetur nga vendet demokratike të bashkimit e Europian dhe shtetet bashkuar të Amerikës. Ska, nuk ka diktaturë të tjo. Në mes të Evropës flasim, se në Afrikë mbështesin ato. Por në mes të Evropës nuk mund të ketë. Tani njërzisht të kërkoj vetëm një minutë. Vendi që ka bërë më shumë për lirin e botës, në njohurin time janë shtetet e bashkurat Amerikës. Por këj vend i madh i liris, e vërteta historike, zoti Rakiplari, në rastet caktuara ka mbështet diktatura. Është e vërtet, po jo në Europë. Dhe mbështet, dhe një minutë. Më thua një vend në Evropë që kanë mbështet, që kanë mbështet ato gjithë diktaturë. Se vendet e Evropës lindore i kanë rëzuar diktaturat ato. Apo jo, Amerika. Të lutëm, do vi unë aty. Do vi unë aty. Do vi unë aty. Unë thash, më fale, besoj se thash, nuk ka vend në botë që të këtë bërë për lirin e botës më shumë se shtetet e bashkuara. Po. Ska nevojt ma thush. Por, në mënyrë të pamohueshme ata që i thonë histori e din, që ky vend i madh, në rast se caktuara ka mbështetur diktator që i kanë interesuar. Plotësisht e vërtet, por jo në Evropë. Dhe kjo është një njollë e zezë historinë e demokracisë amerikane, ta themi. Dhe nuk e them me asgjë tjetër, por vetëm për të thamë të vërtetën. Doktor, unë e njofë shumë historinë, por jo në Evropë. Kanë mbështetur diktatura në vendet tjera, në Amerikën Latine, por jo në Evropë. A do të vim në Europë tani? Po, në thejtë vim në Europë. Të garantoj që në 92-shin, jo, në 91-shin, mbështetje shumë më të fuqishme kishte Ramizalia se Sali Berisha. Dhe po të them, me qenë se dorë, në atë periud, mbështetësi më kryesor hymni ka qenë Vatikani. Shejtria e ti, Papa Gjon Pali i dytë. Po Rajersoni që doli në fushat me ju? Po tishtë zoti Rakiplari. Po Rajersoni që doli në fushat me ty? Kush? William Rajersoni, ambasadori Amerikan që doli me ty në fushat? Nuk ishte parë në 91-shin në Shqipëria. Doktor, po nuk ishte në 92-shin. Okej, 91-shin, një okej, dakor. Po flasë për 91-shin. Dakor, keni të drejtë. Shqipëria nuk ishte më diktatur, edhe zyrtarisht. Pra, ju garantoj sa që... Po këthesha, ja u them një gjë për të rrfej një gjë nga jeta ime. Po këthesha një natë pa zjedhe nga Peshkopia Burrelli dhe në gjoja radio në gjithë kohën, që dhe gjithë mbështetjen më të fuqishme Ramizalis, Gorbachovit Balkanit, këti dhe atijet e tilit e të atilit, sa i thoja vetës,
i ke hy lumit me kam. Si amerikanët mbështeten, amerikanët mbështeten Ramizalinën në thënjishin, po thoni? Unë nuk thash amerikanët, ë? Po pra, ta po flasim. Për amerikanët po flasim. Ne po flasim për amerikanët tani, se kjo është një fakt i ri. Të lutem. Po. Jo. Mo jo, mo e kaluam nga amerikanët e pranohet ti që amerikanët kanë mbështetur diktaturat, e pranohet. Në vendet e Amerikës Latine, po. Po jo në Evropë. Jo në Evropë. Një minutë. Jo në Evropë. Po më fal një minutë. Jo në mes të Evropës. Ja pra Shqipëria është. E mbështetet në thënjishin. Po jo. Po pra, si e shpjegon ti? Si e shpjegon ti, zotëri? Më fal. Si e shpjegon ti vizitën e zotit Blinken në Shqipëri një ditë pas se dënohet me Gonigali? Sepse mendon që Shqipëria nuk është diktaturë, nuk mendon si ju që Shqipëria është diktaturë. Sepse nuk mendon. Po. Mendon ndryshe. Po jam këthe një. Po, çoni këthe një. A jeni shqiptar ju apo jo një? Tu pyes kshu haptas kshu am ton. Si e shpjegon ju vizitën e sekretarit shtetit vjen një ditë pas se gjykata amerikane të dënoi për korrupsion? Dhe Edi Rama është pjesë ati korupcioni me Gonigalin. Më thoni pak. Mbështetet i Ramës, s'ka mbështetje. Jo, më jam mbështetje shqiptar. Mbështetje Shqipërinë. Mbështetje njeriu. Sepse ju që keni qeverisur këtë vend, gaboni kur thoni miku im. Ma po lera ta aleati im, jo më rjo, nuk janë fare miks dhe aleatët tuaj. Së them më fara më popër. Aleat janë tanët, neve shqiptarve. Kushe më shtetë neve shqiptarve, ditën që dilni nga jo ditë, ja që ka dhe që dilni nga jo derë, lexoni më mirë, lexoni histori më mirë. Lexoni më mirë doktor, sepse zoti Berisha nëse spaku merr të pan merr akuzë ndaj Ramës, ju çfarë mendon, çfarë do thoni? Nëse spaku e vendos i vendos akuzë. Nëse SPAK i vendos akuzë Ramës, do ndryshoni qëndrim për SPAK? Që SPAK-u t'i vendos akuzë Ramës, ëngji do t'jenë bura dhe gratë. Njeriu nuk duhet të shkoj të mendoj të pabesushmen. Sa për djenë hiu e dini mirë, sepse në qofë se donë të t'i vinë të akuzë, e ka akuzën nga gjykata amerikane. Është në hetim ajo çështje, doktor? Vendimi i gjykatës amerikane. Është në hetim çështja? Të lutem, një minutë. Çështja me Gonigal është në hetim nga SPAK-u. Jo, s'është hetim fare. Është në hetim nga SPAK-u. Të lutem, jo, s'është fare. Po është në hetim, zotëri. Po e ka thënë ai, e ka thënë gënjeshtrat e Dumanit. Ë, dakor, unë po gënjer na vaje sti gënjeshtar i shpifur. Po çfarë hetimi ka? M'fal një minutë. Çfarë hetimi ka? Zoti Raki Pllari, m'fal një minutë. SPAK-u ka nisur. Po i ka thirrur. Po janë thirrur dëshmitarë, janë thirrur dëshmitarë për çështjen. Janë thirrur dëshmitarë apo jo? Të lutem. Është thirrur Neza, është thirrur dosje të gjykatës amerikane që thot se ka marrë para nga zyra e kryeministrit shqiptar. Me dosjen, ai është krim. Gjykata amerikane ka gjetur që Edi Rama ka kryer krim. Tjetër punë, se qeveria e Shteteve të Bashkuara nuk e lejon. Tani e djalë të arrestoje Edi Ramën. Ka edhe një variant tjetër. Doli them gjë. Ka edhe një variant tjetër, po kjo na çështja. Çështja është në hetim, është thirrur Neza, është thirrur Duçka, janë thirrur në prokurori ato. Janë thirrur këta. Ai Mor zotri, Agron. Agron Neza është thirrur në prokurori, doktor. I ndërroj zotri. Apo jo. Flasim pak. Po flasim. Agroneza, në qovë se ke lexue, rezultat informanti e FBI që ndoqi me Gonigalin. Okay, po, mirë, jam në sekundat e fundit. E ke lexue besoj. Po, jam në sekundat e fundit. Janë në dosje e gjykatës këto. Okej, okay. Doktor. Po pra, edhe njerë, po të donte me e tue Altin Dumani, i kërkon të Ministrisë Drejtësisë Shtetet e të Bashkura me sjell dosjen. Okej. Okay, edukatës amerikane. Jam në sekondat e fundit. Jo, s'ka më pyetje tani. Nuk kam. Ju korruptuar nga ideja. Ma thuaj mua. Doktor. Ma thuaj mua shpejt. Meqense nuk i dhat përgjigje pyetjes së parë të zonjës Grida. Cilës? A do të zbrisni nga kati 8? Jo, këtë e dha e zauruam. Japën e parë të fushatës elektorale. Jo, këtë e zauruam me faqen fillim. E that këtë, doktor, ka. Po, sulot fundit, lutam. Jo, po s'është këtu. Lorenz, po çfarë është kjo që po bëj? Kjo që po bën sonda. Kjo bën një kaos. Po. Jo, doktor, kjo që po ju them unë është pjesë mosbindje civile. Neni 78 shkruar me forcat tona.